Pjesa më e madhe e vatrave të zjarri që regjistrohen në kryeqytet janë të qëllimshme. Në këtë përfundim ka dalë kreu i zjarfikësve të Tiranës, Shkëlqim Goxhaj. Në një lidhje telefonike për Report Televizion, kreu i zjarfikësve shprehet se prej më shumë se 24 orë, 70 forca janë angazhuar për shuarjen e vatrës së zjarrit të krijuar në zonën e Priskës. Goxhaj ka dhe një përgjigje për kreun e shtetit, Ilir Meta, i cili akuzoi se në zonën e Priskës, ku ka rënë zjarri, nuk ka asnjë punonjës në teren. Pamjet që ka shfaqur presidenti i Republikës janë marrë nga punojësit tan, të cilët kanë qenë në vendin e ngjarjes dhe kanë filluar të veprojnë që dihen mbas dite. Gjithashtu kemi bashkëpunuar edhe me organet që na përcakton ligji dhe në orët e natës ka qenë pa mundur që të veprohet. Edhe sot që jemi këtu, futja e forcave në një terren të tillë, ne rrezikojmë shumë jetën e punojësve tan. Ne kemi organizuar ditën e sotme po thua se 70 forca të shërbimit zjarfikës të Bashkisë Tiranë, gjithashtu kanë ardhur edhe forca nga Ministria e Mbrojtjes dhe janë në terren. Zjarri i tillë si në zonën e malit mbi fshatin Pris, ku nuk ka asnjë arsye që të bjerë zjarr, patjetër që mendoj që janë zjarr vendi të qëllimshme. Kreu i shërbimit zjarfikës të kryeqytetit tha se nga Korriku deri më tani në Tiranë janë regjistruar 150 vatra zjarri, pjesa më e madhe të cilave janë krijuar nga pakujdesia apo qëllimisht, ndërsa shtoi se vetëm këtë të diel u regjistruan 3 vatra. Kemi pasur 3 vatra zjarri ditën e sot, duke filluar nga Korriku deri tani në territorin e Bashkisë së Tiranës kanë qenë mbi 150 vatra zjarri. Vatra duhet theksoj që sidomos ditët e fundit kemi pas mendoj zjarrvënie të qëllimshme për arsye sepse vetëm ditën e djeshme në territorin e Bashkisë Tiranës kemi pas 7 vatra zjarri në shkurë, pyë dhe kullota. Në përpjekje për të vënë para drejtësisë këto që shkakton vatra zjarri të qëllimshme, një ditë më parë, një 57 vjeçar i identifikuar si Ibrahim Alushi u arrestua nga policia. Ai përfundoi në pranga pasi duke djegur shkurën në pronën e tij në Prush. Situata i doli nga kontrolli, çka solli përfshirje nga flakët të një sipërfaqe të pyllëzuar duke shkaktuar një dëm të madh material.